Përshëndetje toksore. Ju sapo keni mbritur në emisionin tim Zonë e Lirë, si çdo të martë të mërkurë në orën 10 darkës dhe të premten në orën 9 të darkës. Sonte sigurisht është e mërkurë, data 29 prill 2026. Emisioni mund ta ndiqni live zonja Zotrinj në faqen në YouTube, që le ju nxjerrë pas here. Ja ku është Zonë e Lirë Official, bëni një subscribe për qefin tuaj. Ndërkohë, ju kujtoj se ju mund dërgoni pyetjet tuaja dhe te QR kodi që do plaset në ekran tani, ja ku është. Mjafton të bëni një skanim, një login dhe të bëni pyetjet tuaja për të ftuarin tim për sonte. Sonte jam sërish, si çdo të mërkurë tashmë tradit, me ambasadorin Roland Bimo. Zoti Bimo, mirëmbrëma, kënaqësi që mu rikthyet prap. Aktualiteti vazhdon të jetë interesante edhe pse duhet thënë që lufta, ajo që ishim mësuar deri para një javë gjysmë, 2 javësh, nuk është më ajo. Bombardimet kanë pushuar midis SBA-s, Izraelit ndaj Iranit, por ndërkohë Ormuzi vazhdon të mbeti bllokuar. Ndërkohë ka hyrë diplomacia fort në aksion. Diplomacia që unë sot e kam quajtur ambasador diplomacia bërthamore. Do të shpjegojmë se pse. Po para se të flasim me ambasadorin, ky është momenti që ti të na lidhësh pak me komandantin dhe me reporteren. Për të marrë vetë ç'po ndodh. Ja shikoj. Sir, Egypt is conducting live-fire military exercises right near the Israeli border. Analysts are warning that Cairo is feeling the heat, mounting economic pressure and growing domestic frustration over the war and the situation in Gaza. Roger, what's the latest on the strait? The White House is pushing back on the Iranian proposal. Secretary Rubio made it clear, no deal on the strait without addressing Iran's nuclear program. The UN and EU are still pressing for an immediate reopening. Any movement from Tehran on the nuclear issue? We're tracking a potential breakthrough. Russia just offered to take over Iran's highly enriched uranium stockpile. Iran's leadership sent a direct message to Putin. If confirmed, this meets a major US demand. Understood. Let me know if anything shifts. Roger. Monitoring all sectors. Po pra, ambasador, në fakt, le të plasim mirë titullin e ekran. Plasë le dio. Go! E kam titulluar diplomacia bërthamore, uraniumi iranian në Moskë, sepse ende nuk është vendosur gjë, po në fakt ka ditë që flitet, ndërkohë nuk kuptohet mirë. Ministri i Jashtëm, ne do shohim se kemi dhe mbulime gjatë gjithë emisionit, ambasador. Në këtë gjysmëmoshë të parë të emisionit do flasim pikërisht për të çështje, pastaj gjysmëmoshën e dytë do ta ndajmë, do shkojmë në Kosovë, ambasador, ku pritet që zhvillohen zgjedhjet e reja diku në fillim të qershorit, si i bie 45 ditë më mbrapa. Kosova në datën 7, në 7 qershor, janë zgjedhjet e reja në Kosovë, vetëm 2 muaj bëri kjo qeveria Kurti, por do flasim pas pak. Le të flasim pak për Iranin, ambasador, dhe të kuptojmë çfarë po ndodh midis Iranit dhe SBA-s, ndërkohë vazhdojnë bombardimet, vazhdon lufta midis Izraelit dhe Libanit, kurt Hezbollahu. Ndërkohë është futur Putinin në loj, ministri i jashtëm iranian 2 ditë më parë, më duke në datë 27, ishte në Moskë, ka takuar vetë Putinin, dhe kjo për ngjarjen vetë, dhe duam të kuptojmë të zbardhim, pra të mundohemi të dekriptojmë, ambasador, çfarë po ndodh në këto momente. Unë bashkë me stafin sigurisht u interesova dhe thash, a ekziston ky koncepti diplomacisë bërthamore? U futëm në thuaje, në ChatGPT dhe na tha po, koncepti i diplomacisë bërthamore ekziston. Ju vetë keni dëgjuar të koncept për të futur direkt në temë pasaj? Është term relativisht i ri, nuk është se ka një domethënie të madhe në gjërësi. Përdoret vetëm në rastin e Iranit, kështu që nuk ka Shqipëria nuk mund të ketë diplomaci bërthamore. Jo për Shqipërinë, nuk po flas për Shqipërinë. Po jo, si term i gjenerik që të përdoret kudo. Po diplomaci bërthamore në këtë rast, shiko, kjo gjëja që po ndodh në Iran varet shumë çfarë këndvështrimi e shikon. Këndvështrimi më i zakonshëm, i përgjithshëm është ai që sapo parashtruat juve. Lajmi është në vazhdon fal që ju ndërpres, për t'ia thënë publikut ta kuptojë për çfarë po flasim, është që 400 e ca që janë kile, apo 460 kile. 460 kilogram. 1000 pound, që thonë ata. 1000 gjysma kilesh, domethënë. Ah, okay. 460 kilogram uranium i pasuruar deri në 60%. Tani iranianët kanë thënë po, mund ta bëjmë, por të japim Putinit, do japim Rusisë që t'i mbaj.
Amerikanët nuk kanë forur akoma, me sa duket nuk do bien dakord, Trumpi s'do jetë dakord me këtë zgjidhje, se do donte të kishte ai këtë uranium. Këtu ka mbetur çështja. Tani po ju leju që të bashkëpunoni çfarë është gjithë kjo histori. Po, domethënë, ai që mendoj shpesh është që ka 3 këndvështrime kryesore se si i qasë një problemi. I pari është ky që sapo parashtruat juve, lajmet që vinë nga të kataranët. Vajtin, Moskë, për të krijuar Egypti, ky Kina. Një fotografi, po. Kjo është geopolitika e ditës. Këndvështrimi i dytë është ta shikosh konfliktin në këndvështrimin e përplasjes së 2 sistemeve të qeverisjes, ai i tregtisë lirë, modeli britanik dhe ai amerikan, dhe se si po rrjeshtohen forcat në këndvështrimin që zoti Trump është ai që po mundohet të vendosi një sistem të ri të ekonomisë botërore, duke të rrequr nga sistemi vjetër, të cilin e ka quajtur të demode dhe të kundër interesave të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ka ndonjë këndvështrim tjetër për cilin kemi biseduar kohë përpara, që quhet këndvështrim nga 30.000 km larg, nga 10.000 metra lart, të shikosh problemet nga lart, që i vendos në këndvështrimin e interesave të komplekseve të ndryshme. Kompleksi financiar, kompleksi militar industrial, kompleksi tekno, që po futet loj. Dhe ajo që kur e shikon në këndvështrimin e geopolitikës, ditës duket sikur konflikti në vend që të ngushtohet po zgjerohet, se kemi Egjiptin që po bën manovra ushtarake. Izraeli që po hedh po shantazhon, për t'ia thënë njerëzve, se nuk është se e din, Egjipti që po shantazhon kë? Egjipti një nga mundësitë është që i bën presion Izraelit, duke i treguar muskujt çka është gjëja më e fundit që do t'i shkonte në mendje njeriu. Çfarë po ndodh me Egjiptin? Egjipti me Izraelin ka kohë ka marrëdhënie të përmirësuara. Patjetër, dhe ka një traktat të cilin nuk lejohen më shumë se 4.000 trupa egjiptiane që të jenë në kufi, ata kanë çuar 40.000 tash, kështu që izraelitët kanë shprehur një lloj shqetësimi për këtë përqendrim trupash. Por izraelitët kanë, domethënë gjëja që të shkon më shumë mendja është që izraelitët egjiptianët bën këtë manovër ushtarake, mbasi u hap lajmi që izraelitët do të sulmonin qytetin e Gazës dhe mund të dilnin rreth 1 milion refugjat palestinezë, të cilët të shtyrë në Rafah do të shtyheshin nga ushtria izraelite për të kaluar kufirin me Egjiptin dhe do të përfundonin nga dishullin Sinai. Në këtë moment Egjipti ka çuar forcat ushtarake duke thënë që janë atje për një operacion policor, që të mos lejoj palestinezët, refugjatët palestinezët kalojnë kufirin nga Gaza në Egjipt. Qartë. Kështu që konflikti duket që ka një nga ato tiparet e veta, konflikti në lindjen e mesme, po themi, një nga ato tiparet e veta ku pavarësisht të gjithave, Irani, bomba, arma, proxy, raketa atje, në prapasken duket që është një manovër që Izraelit bëj atë që është nisur të bëj prekosh pastrim etnik të Gazës dhe realizimin e Izraelit madh. Po shikosh mënyrën se si po veprojnë në Libanin e Jugut, ku ato shtëpiat detonohen nga toka, nuk është se po bombardohen nga ajri, po mbajnë ushtarët izraelit dhe duket që krijohet ai brezi i sigurisë që kërkojnë izraelitët, që kanë krijuar në Siri, po e krijojnë edhe në Libanin. Pra nëse e kuptova mirë, ambasador, para se të kalojmë te kjo ideja për të kaluar uraniumin në Moskë. Pra, zona gjeografike sot në planet që janë më të ku termometri ose tensioni i zhgritur ka vajtur 16 me 11, po themi, në këto momente është përveçse në Iran në Hormuz, është në Liban me Izraelin dhe tani ndërkohë është shtuar dhe Egjipti. Po. Pra, është futur një aktor i ri në lojë. Po, zgjerohet Po Egjipti po llogarit kujt e bën këtë punë? Egjipti në radhë parë për llogarit vetë, që mos i lejoj ato Palestinë, sepse një 1 milion njerëz refugjat palestinez do të destabilizonin krejt Egjiptin. Ata nuk mund të shkojnë tot ndryshe tjetër vend përveç në Egjipt apo jo? Jordania si pranon? Jordania si pranon, as Egjipti nuk i pranon. E kemi fjalën për gazawitët, ë? Po. Po. Janë, domethënë kauzaliteti, rrjedhshmëria e ngjarjeve që kanë ndjekur njëra tjetrën është kjo. U hap lajmi që Izraeli do të sulmojë qytetin e Gazës, që do të prodhojë 1 milion refugjat, që do t'i shtyjë drejt Rafah dhe drejt kalimit për në Egjipt. Në jug. Në jug. Në atë moment, ushtria egjiptiane doli për të mbrojtur kufirin, pra e quajtur si operacion policor. Interpretimet e ndryshme pastaj janë edhe për t'i treguar Izraelit fuqinë ushtarake dhe për të komplikuar situatën, pastaj interpretimet fillojnë nga të katalanët. Po pse pikërisht tani Egjipti, pra në këtë moment kaq delikat, le të themi, sepse Egjipti e ka ditë të punën e gazawitëve, nuk është puna. Çfarë po ndodh tani? Nga kush, se thua, nga kush investohet
ky konflikt i ri, po themi, deri tani teorik, sepse nuk është se ka ndodhur gjë. Atëherë, në qoftë se do të dalim ke këndvështrimi tjetër që na ndihmon për të kuptuar se apo ndodh, ke lufta midis dy sistemeve apo shikimi nga lart, është që Izraeli nga gjithë kjo luftë duhet dali paksa i dobësuar, që do të thotë ajo që u nis ndryshim regjimi në Iran duhet ndodhë ndryshim regjimi në Izrael. Kështu që kryeministri i Izraelit duhet hapi krahun dhe Izraeli duhet fillojë një politikë tjetër në linjë mesme, pra interesi i atyre komplekseve që kam përshtypjen në ndërlikojnë pas skemën të pashpjeguara mirë, kompleksi financiar, militar dhe tekno, janë në këtë lojë që linja mesme të gjej paqe, që Shtetet Bashkuara të Amerikës të bëjnë biznes me gjirin dhe jo të jenë në gjendje lufte. Duke pasur këtë tension strategjik midis Izraelit dhe Iranit nuk mund të ketë paqe. Atëherë si zgjidhet tensioni strategjik duke i reduktuar fuqinë e mullave dhe të gardës revolucionare islamike dhe duke dobësuar Izraelin. Pra në këtë, kjo është analiza që bëhet parë. Kush ka interes dobësoj Izraelin në këto momente? Zoti Trump, domethënë administrata amerikane ka interes sepse domethënë platforma elektorale e presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës kandidat ishte që të dobësoj lobin militar industrial. Izraeli dhe tensioni strategjik e shtyn për të kundërtën. E shtyn për të kundërtën. Kështu që një mënyrë se si mund të paksohet influenca e lobit industrial ushtarak është duke paksuar influencën e Izraelit, duke bërë një ndryshim regjimi. Në fakt, influenca e Izraelit do mbetet po ajo që është, por agresiviteti i politikës, sepse me kryeministrin aktual besohet fabula, që është kaq agresiv për shkak se po tiki nga politika shkon në burg. Qartë. Pra, është kjo fabull që përdoret për të treguar pse Izraeli është kaq agresiv, pra nisur nga interesa personale të kryeministrit. Jam i qartë. Tani impakti e Egjiptit, se më intrigoja që më the ambasador, që mund të jenë amerikanët mbrapa, që ju intereson kjo gjë. Më vjen disa mesazhe dhe më kërkojnë mendimin tuaj. Duhet mos haruar, më thon Çani, që Egjipti udhiqet nga një junt, duan çunat dhe ka bërë në klapa, duan çunat me dalë me bo ushtrime ushtarake. 20% e ekonomisë në duart e ushtrisë, ushtria ka në pronësi, po flasim për Egjiptin, ushtria ka në pronësi fabrika, pallate, porte, aeroporte e tjerë, kompromisi i Sisit, kur erdhi në pushtet me puç para 15 vitesh. Ushtria u fuqizua shumë dhe sot luajnë rol të madh. Dhe ndërsa për këtë që tha për Netanyahu, thotë ambasadori, ka shumë mundësi që Netanyahu humb sepse po bashkohet opozita. I ka përmbledhur të gjitha, se po ju dëgjojmë me vëmendje. Në zgjedhje po, kur të vi puna në zgjedhje po. Ndërsa për të Egjiptit më lart, por taktika elektorale e kryeministrit aktual të Izraelit është që të mos zhvillojë zgjedhje, pra të krijohet një situatë e tensionuar ku të justifikohet mos mbajtja e zgjedhjeve për shkak se, siç thotë me të drejtë shikuesi, është në dizavantazh për sa i përket sondazheve në raport me opozitën. Mendimi im për Egjiptin është që është totalisht në xhepin amerikanëve, pavarësisht janë shumë të sakta ato. Është në xhepin amerikan. Absolutisht, nuk mund të thotë absolutisht asnjë, domethënë mbaron brenda ditës nëse Shtetet Bashkuara të Amerikës marrin një vendim tjetër. Para që është në borxh dhe pa mbështetjen e Fondit Monetar Ndërkombëtar, ku aksioneri kryesor çdo vendim i FMN-s merret nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe tjetra varet shumë nga ndihma direkte që merren nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Vendi i dytë më borxhi në botë. Po. Egjipti. Po, dhe që falimenton brenda ditës nëse do të rigjë. Dhe këtë gjë Netanyahu e kupton Bibi, e kupton këtë lojë që Egjipti po bën tani të fortin, e kupton që janë amerikanët mbrapa, që është po Trumpi mbrapa? Çka marrëdhëniet e Izraelit me amerikanët janë njerëzisht interesante. Kohë përpara në llogarinë e tij Truth Social, presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës ka postuar një video të Jeffrey Sachs, ku e bënte për $1 kryeministrin aktual të Izraelit. Kështu që herë mas here, Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk është se nuk i përdorin këtë lloj presionesh. Kjo që po them unë bazohet në spekullim, nuk është se kam në një informacion që ka të bazohet në deklaratë të sekretarit të shtetit, apo të ministrit mbrojtjes, apo të presidentit. Po logjika ta do që Egjipti ende nuk është çmendur që të bëjë një veprim i cili është në kundërshtim me vullnetin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Që në këtë rast, nëse ka në një veprim nga ana e Egjiptit që është në kundërshtim me ato që do Izraeli, është patjetër i dirigjuar nga Washingtoni. Po që ta çede në fundun kurreshtjen time, që
kureshten time që nuk më lë asnjëherë dhe që më ka filluar që unë isha i vogël dhe vazhdon akoma po njësoj. Çfarë interesi ka Trumpi, administrata aktuale në Amerikë, në SBA, që ta pengojë Izraelin, po të flasim tani jo diplomatikisht, të flasim troç fare. Çfarë interesi ka ambasador? Si e shpjegoni ju këtë? Që ta pengojë Izraelin ta rafshojë totalisht Gazën, pra t'i heqi, pra ta marrë Gazën totalisht, përse ka marrë një pjesë goxha të rëndësishme deri tani. Se unë këtë se kuptoj, pra duan një luftë të përjetshme atje, duan një konflikt të përjetshëm, duan të mos mbyllë asnjëherë konflikti? Atëre, situata politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ndryshuar katërsipërisht në mënyrë themelore fundamentale për sa i përket qëndrimit amerikanëve ndaj Shtetit Izraelit dhe konfliktit në Gaza. Që e bën pozitën politike. Shiko, zoti presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk ka absolutisht asnjë interes tjetër përveç se të ruajë pushtetin e vet. Që të ketë një bazë elektorale që të fitojë zgjedhjet midterm, që të fitojë zgjedhjet mundësisht edhe për një mandat të tretë ai vet apo shokët dhe miqtë. Ka pamundur mandatin e tretë. Asnjë gjë s'është e pamundur në politikë. Si do ndryshojë? Është e vështirë të Steve Bannon, një nga ideologët e tij, ka thënë që ka një marifet, gjendet një marifet për ta zgjidhur. Duhet të them, boll që ekziston si intencion, si ide, si qëllim, pjesa tjetër pastaj është e realizueshme. Duhet të them në raport me atë që të juve, kush është interesi i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Edhe në çfarë gjendje është konflikti në Iran, edhe në rastin e Izraelit dhe në rastin e Egjiptit. Për presidentin e Shtetit Bashkuar, jo për këtë që është, por për atë që ka qenë dhe atë që do vi. Çështja është si të rriajnë pushtet. Dhe në qoftë se baza e tij politike është për çfarë keqja, sidomos për qëndrimet ndaj Izraelit, do të thotë që ka një shtytje okej. Për të reaguar në një mënyrë për të rifituar... Ju më thoni për të rikuperuar pak mbështetjen. Eksakt. Për të ngjitur pak sa çarat që janë krijuar. Dhe ju thoni që baza e kupton këtë gjë që është kaq fine, që nuk thuhet hapur, ju thoni që kuptohet kjo gjë, merret vesh kjo analizë po bëjmë ne sot tu. Do bëjmë në Amerikë këtë analizë. Pra, amerikanët e thjesht thonë ju të magas, mund ta kuptojnë që tani Egjipti po i bën këtë shantazh Izraelit sepse është Trumpi mbrapa? Janë me dhjetra, qindra, në mos mira influencer. Që mund të spinojnë këtë gjë. Që mund të spinojnë. Po, që e çojnë mesazhin nga presidenti, domethënë nëse dikur bëheshin ore minut mbledhje partie, mbledhje organizate, mitinge masive një tjetër, sot janë social media apo influencer që çfarë del nga Shtëpia e Bardhë, çfarë del nga Komiteti Qendror i Partisë Komuniste Kineze, çfarë del nga Kremlini, janë ata që e bëjnë spin atë mesazhin. Dhe në vetë rast, mënyra se si përçohet mesazhi është çështje tjetër. Problemi është çfarë mesazhi duhet dhënë dhe nisur nga fakti që zoti president ka humbur jashtëzakonisht shumë. Ndër të tjera për situatën ekonomike, për kotësinë e luftës, për një luftë që nuk ishte nevojshme dhe nga pikat që grumbullohen të gjitha në një është presidenti vegël e Izraelit, si pasojë e dosjes Epstein, apo po mbron interesat e Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse ka shumë, po të shikosh disa influencer në Shtetet Bashkuara të Amerikës thonë që ne do vijemi në pozita shumë të avantazhuara, sepse duke u shkatërruar gjiri persik si burim i lëndëve energjitike, do shesim ne energji. Sikur se do vinë çesit edhe në Shqipëri gaz të lëngshëm me marrëveshjen e famshme. Kështu që firmos dietë. Por ama, çfarë është në perspektivë, nuk i kënaqin njerëzit aq shumë në krahasim me atë çfarë është aktuale. Dhe nëse çmimi i benzinës në Shtetet Bashkuara po shkon nga $4-5 për gallon, kjo i dhëmb edhe i djeg amerikanëve, apo inflacioni që ka filluar të ndihet apo që do ndihet akoma më shumë. Kështu të gjitha këto probleme bashkë bëjnë që Shtetet Bashkuara të Amerikës të ndjekin të ndryshojnë diçka në politikën e tyre ndaj lindjes mes. Ambasador, ma shpjego të lutem, edhe kjo është brenda, po themi, narrativës, brenda propagandës që po luhet tani, apo ka diçka të vërtet mund të ndodhi, që amerikanët të pranojnë, duke qenë se tani marrëdhëniet me Putinin, Trumpi nuk i ka dhe aq keq, që u ka rënë në pushtet, të pranojnë që uraniumin iranianët i japin Putinit. Për të arritur në një lloj marrëveshje, po them. Shiko, në këto gjëra nuk mund të thuash asnjëherë kurrë, domethënë që është shpreha never say never, çdo gjë është e mundur të ndodhi. Nuk ka logjik dhe nuk ka sens që Shtetet Bashkuara të Amerikës të lënë jashtë kontrollit të tyre një çështje që është e tyre. Pra, nuk është në logjikën e amerikanëve që një çështje të marrin dhe t'i bëjnë pjesë rusët. Domethënë, shpeshherë zoti Trump lë të kuptojë që kur i ka thënë
zoti Putin që çfarë dojnë dhe e ka thënë dua ndihmë që të pushosh luftën në Ukrainë, për tjerat nuk kam nevojë për ty. Qartë. Është jashtë mendjes që Po mos thosh është këmbimi me Ormuzin, pra unë e liroj Ormuzin, ndërkohë ti më lejo që unë të çoj te rusët uraniumin. A është ky deal? A është ky pazar? Se ta çosh ke rusët, ma jep mua uraniumin. Po jo, s'u mund të jap të dyja, dhe Ormuzin dhe uraniumin. Pra, do Ormuzin, merr Po Ormuzin. prandaj dhe nuk e kam pranuar. Pra lajmet më të fundit janë që presidenti se ka pranuar. Domethënë nuk është përgjigje Trumpi do të dyja, dhe Ormuzin dhe uraniumin apo jo? Po. I do të dyja, po ndërkohë i do të dyja realisht apo i do të dyja thjesht për të shtyrë një situatë për derisa të legalizohen ato marrëveshje që tashmë janë arritur në surdin nga mbrapa. Sepse ka një gjë shumë interesante kur i shikon faktet, nuk i kam zbuluar, unë i kam parë nga disa analistë që thonë taksa që vej Irani për $1 për fuqi për anjes do kalojnë Hormuz, është e pagushme në yuan kinez, po është e pagushme edhe në një kriptomonedë tjetër, që është amerikane e bazuar në dollarin amerikan. Çka do të thotë? Që është ajo që duan Amerikanët nga Irani që të mos dalin nga zona nga fasha e $4. Që ti shikon që gjërat bëjnë një rreth plot, edhe mbyllen diku fare dhe thonë që pse Irani do ta kërkonte taksën në Tether, në kriptomonedë Tether dhe jo në një kriptomonedë tjetër. Po pikërisht në ato që është peg me dollarin, që është e lidhur me dollarin. Që do të thotë ka një marrëveshje që është diku në surdin, por nuk duket për momentin. Në surdin, për taj se kupton dhe më thënë në underground, për prasken, po. Për prasken, sepse është shumë që të thuet që është tashi. E gjithë sa ndodhë nuk mund të mos marri parasysh faktin që Emiratet Arabe të Bashkuara dalin nga OPEC-u, që do të thotë fundi OPEC-ut. Fundi OPEC-ut do të thotë që nuk ka më koordinim për mënyrën se si tregtohet nafta nga linja e mesme. Për çmimin e për të gjitha. Që do të thotë një kaos i cili për momentin nuk besoj se është aq shumë në interes të Shtetit Bashkuar të Amerikës për shkak të krizës energjetike për shkak të reflektimit të krizës energjetike në tregun e karburantëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Janë shumë ndodhira që janë kontradiktore me njëra tjetrën dhe ajo që është, si thua, e mërsi përbashkët e gjithave, është që të dy palët, si Irani, si Shtetet Bashkuara të Amerikës, mendojnë që koha është në avantazhin e tyre. Dhe të dy palët për i shkaktojnë ekonomisë botërore një dëm kolosal, gati të pariparueshëm, sa më shumë që zgjatë. Se mos disa vende vetë Azisë që janë të varura totalisht nga Irani, le ta themi këtë gjë. Po ndërkohë Korea e Jugut të gjitha. Duke ju bërë dëm atyre, duke bërë dëm bujqësisë botërore, në kur vi shtator, tetor, nëntori i këtij viti, kriza do të ndihet për masa të jashtëzakonshme sepse do shpërndahet gjithandej. Sepse ka një gjë shumë interesante. Se thonë, lufta nuk është dhe aq, pasojat nuk janë dhe aq, se tregjet nuk kanë reaguar. Në një analizë për lezoja, historikisht tregjet nuk është se reagojnë nga ora në orë dhe nga dita në ditë. Kanë edhe ato një moment të tyre të reagimit. Po, ideja që do doja të zhvilloja 2 sekonda është që Patjetër. të dy palët, Irani mendon që po e dëmton aq shumë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ekonominë botërore, sa do jenë Amerikanët parat edhe që thonë mjaftë se më dhëmbi, ata që do të mbyllin sytë parat. Amerikanët thonë, deri para një jave ishte parashikimi që sot Irani do t'i mbaronin rezervat e rezervimit të naftës. Pra tankerat që kishte, apo depot çka do të thoshte, do të mbyllte puset e prodhimit. Dhe një pjesë e mirë e puseve iraniane, nëse mbyllen, është pa mundur që të rifillojnë prodhimin, apo një pjesë e tyre kanë shumë të kushtueshme rifillim. Është lloj teknologjisë që nuk mund të mbyllën asnjëherë, se po mbyllën. Eksakt. Po mbyllën, ose shkatërrohen përfundimisht, ose do duhet shumë para për t'i rivënë në punë. Tash i thonë që nuk është më sot afati, po është me 2 maj. Dakord. Ndërkohë thonë që Irani në pas ka gjetur ca anijet vjetra dhe po i furnizon ato dhe po i nxjerrin det që ti përdori si storage. Të tjerët thonë që kanë riparuar me shpejtësi akordun që transporton naftën nga Irani në Pekin. Pra, ajo që quhet plumbi i argjend, silver bullet, duket që të dy palët besojnë që e kanë gjetur, njëri duke bllokuar ngushtinë. Ndërkohë se më revers cila është e vërteta se kjo është propagandë nga të gjitha anët apo jo? Propagandë nga të gjitha anët dhe e meta kryesore, defekti, dobësia kryesore e gjithë kësaj qasje është që asnjëri nuk ka një strategji, po pret që të dështojë strategjia e tjetrit. Dhe kjo bën që iranianët e kanë marrë parasysh që o do shuan o do dalin të mbijetuar nga kjo.
Problemi është që do vuajnë të tjerët ekonomia botërore, ndoshta dhe konsumatori amerikan, dhe indirekt, ky është momenti decisiv. Sa do të vuaj presidenti nga ana elektorale në zgjedhjet e nëntorit? Ndërkohë, ambasador, ju më keni thënë dhe në emisionet e kaluara, të mërkurat e kaluara që kemi bërë bashkë, e kemi diskutuar këtë gjë dhe ju më keni thënë që ndërkohë pse jo, ka nevojë dhe kompleksi militar o si e quajnë ju, industrial o militar, apo militar industrial, që ka nevojë të marrë kohë, se në fund të fundit armët që janë përdorur në ato 4 javë, sa u ashtu, 5 javë që u bombarduan, Janë harxuar shumë, po. Janë harxuar shumë dhe duhet të bëhen të reja. Ato do kërkojnë vite që të mund të zëvendësohen, prodhimi, sepse merr shumë kohë prodhimi i municioneve. Problemi Po pse vite? Një raket Tomahawk që të Po prodhohet. flasim për Tomahawk, po flasim dhe për armë të tjera që janë më shpejt të prodhueshme, dua të them. Të gjitha armët që janë harxuar raketa të precizionit lartë, apo raketat interceptore, të gjitha kërkojnë shumë. Nuk na thonë amerikanët vërtetën, thonë ju. Ne nuk dim për shembull, a kanë amerikanët mundësi tani të rifillojnë prapë, sepse fatikisht nuk ka si shenjë të rifillojnë prapë bombardimet. Nuk kanë mundësi, në një analizë që po lexoja këto ditë, nuk kanë mundësi për faktin e thjeshtë që do fuqi punëtore ekstra. Okej. Pra, nëse ke 100 punëtorë që po punojnë sot, ti do dhe 100 tjerë që të mundësosh kapacitetin. Ata 100 do duhen trajnuar sepse nuk din ta bëjnë atë punë. E kuptova. Dhe lufta pritet jetë e gjatë atëherë, ambasador. Mundet, kështu si po shkojnë, por kemi një shans që lufta të jetë më e shkurtër. Vizita e presidentit amerikan në Kinë nuk është anulluar akoma me 14 maj. Dhe unë nuk e imagjinoj dot se si një president mund të shkojë në Kinë në kushte kur është lufta ende në zhvillim të sipër, luftë të cilën shumë analistë e kanë quajtur një luftë ndërmjetme midis Amerikës dhe Kinës. Pra e kanë quajtur luftën në Iran si parathënie të luftës Amerikës kundër Kinës. Pra thoni, ky takim do jetë takimi midis dy kundërshtarëve të vërtet, midis dy se thuash armiqve të vërtet. Armiqve, por që zihen në Iran. Por që nuk kanë ndërmend të shuajnë njëri tjetrin, por kanë ndërmend të vazhdojnë të bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të mirën e tyre dhe të mirën e gjithë botës. Domethënë, nuk ka arritur ende momenti që amerikanët dhe kinezët të shkëmbejnë bomba bërthamore me njëri tjetrin. Kështu që ai po shkon në Kinë për të biseduar se si do të ndahet bota në të ardhmen, pra si dy fuqi të mëdha që kanë dorë fatet e njerëzimit. Shtetet Bashkuara të Amerikës po interesohen për nga Groenlanda në Brazil. Rusët për këtë pjesë të Europës ku janë tashmë prezent, dhe kinezët për pjesën e Azisë lindore dhe juglindore. Kështu që besoj, janë dy gjëra. Nga njëra anë kemi përforcime ushtarake që shkojnë në drejtim të gjirit, që të bëjnë mendosh që lufta do jetë e gjatë dhe ndoshta mund të ketë një përshkallëzim të bombardimeve dhe të këtyre armiqësive, domethënë, të veprimeve ushtarake Iran-Amerikë. Sepse nuk ka pse të shkojnë anije të tjera atje dhe luftën e tjetër. Nga ana tjetër kemi vajtjen e presidentit Kinë, kemi dhe një lloj situate financiare e cila është goxha delikate në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse borxhi i jashtëm dhe deficiti buxhetor kanë marrë për masa të mëdha dhe sekretari i Thesarit para një jave tha bile që ne kemi humbur aftësinë e të qenit solvent, domethënë aftësinë e të pasurit likuiditete për të paguar, për të bërë pagime. Lajmi i fundit, shifra e fundit tani, ambasador, $120 fuqia e naftës. Që është shumë. Sa ka qenë përpara dhe do dim se 100, domethënë deri ishte nën 199, 98, 120 është pragu ku duhet ketë paqe. Qartë. Gjithsesi kemi një karburant mirë. Është pragu ku erdhëm le ti. Është pragu ku Shtetet Bashkuara të Amerikës do duhet bëjnë paqe. Do të bëjmë paqe. Sepse mbi këtë barra në konsumatorin amerikan është shumë e lartë. Para se ikim një pauzë, ambasador, e fundit fare, në pak sekonda nëse mund të jeni përgjigjen. Më duket mua apo po shuhet probabiliteti, mundësia që amerikanët të hyjnë me trupa, është larguar kjo ide më duket. Jemi larg. U erdhëm shumë afër një moment. Tani më duket po flitet shumë. Bile dhe vetë Trumpi kur e pyes në gazetarë thonë, jo nuk kanë ndërmend ta bëj, të hyj me trupa, po dhe nëse do ta bëja mos prisit ja u them juve. Ato që quhen skifteret në establishmentin e politikës jashtme amerikane, nuk është e gjithë CIA, nuk është e gjithë Pentagoni, nuk është e gjithë Departamenti i Shtetit, por ka një pjesë që quhen skifteret. Ata mundohen ta shtyjnë drejt futjes me trupa duke paraqitur si të fitueshme. Kam përshtypjen që në këtë mes do të jenë edhe komponentja izraelite apo
edhe inteligenca britanike që e shtyn Shtetet Bashkuara të Amerikës drejt një aventure pafund, sepse për ata nuk ka ndonjë humbje të madhe përveç se fitimit edhe për Izraelin dhe për europianët, boll që Shtetet Bashkuara të Amerikës të mbërthehen në një luftë pafund në lindjen e mesme. Por varet shumë nga sa do jetë në gjendje presidenti që t'i xhiroj këto forcat që e shtyn drejt një ndërhyrje me trupa nga toka. Sepse sipas gjithë analizëve ushtarak do ishte një vetvrasje. Ajo që do ndodhet thjesht do vriten sa njerëz më shumë, nuk është se kanë një fitim më të madh. Dhe madje dhe marrja e disa ishujve s'është më në plan, nuk po flitet më. Keni parasysh që tanë do futen me trupa në disa ishuj, së mos ato ishuj që mbajnë këtë naftën, këto stoqet e naftës. Qika, problemi është që natyrisht do t'jesh ushtarak që të krijosh një ide më të saktë, po edhe me aq pak njohuri që nuk po spinohet më duat, nuk po spinohet më kjo. Nga zbori, kur kemi pas bërë servite ushtarake një herë si ka mundësi të mbash ishullin kur nuk ke bregdetin. Ai nga bregdetit bën hatan një ishull me armë që nuk ka nevojë të jenë shumë sofistikuara apo me rrezet gjatë veprimi. Kështu që është një aventurë thjesht që ti të humbasësh sa njerëz më shumë në luftë dhe pastaj po humbet sa njerëz, do fillosh si në Vietnam, ço të tjerë derisa të mos dalësh dot. Sepse kam përshtypjen që vetë presidentit po i bëjnë me dije gjithmonë më shumë që është kollaj të hysh në një luftë po shumë e vështirë të dalësh. Kje parasysh, domethënë shumë këshilltar të tij janë duke i dhënë këtë maksim që është kollaj të fillosh një luftë po shumë e vështirë të dalësh. Do të kesh një plan për dalje. Okej, do ikim bëm një pauzë, po para se të ikim, po ju informoj, para luftës ka qenë $60 fuqia, tani është 120, ta kuptoni, është dyfishuar, pra ka ndodhur për maksimumi 2 muaj kjo dy fishimi të çmimit, dhe lajmi i fundit është që sot, pikërisht sot, ambasador, ka folur në telefon Putini me Trumpin, Putini ka thënë, hyrja me trupa ose rifillimi i luftës do të kishte pasoja të rënda. Këtë e raporton Anadolu Agency, që është një agjensi turke në Moskë. Vizja shtetërore lajmeve turke. Ndërkohë, nëse në politik më thotë Enea në Totus, te QR kodin, nëse në politik çdo gjë ndodh, a ka gjasa që MAGA ta lërë në baltë Izraelin dhe të bashkohet me Iranin? MAGA, ata që besojnë çdo gjë që thot presidenti, nuk ka mundësi. Një pjesë e mirë e MAGA-s, që janë gjithmonë më të zëshëm, tashmë e kanë lënë. Ledjo, ikim furnizojmë me qëra fjala në SPO-il dhe rikthejmë prapë me ambasadorin sepse duhet të flasim prapë për Kosovën. Diçka po ndodh dhe atje. Ka muaj që po ndodh. Dhe po ndodh prapë. Mos harroni miq, mos fusni çdo lloj zorre në makinën tuaj. Kujdes, ruani makinën njësoj si trupin tuaj. Ju e dini që ne jemi ajo që ham. Prandaj dhe makinës mos i fusni çdo lloj karburanti lart e poshtë. Ju e dini që në piramidën e këtij vendi mashtrusat janë më shumë se sa njerëzit korrekt, ndaj ju ftoj që të shkoni te SPO-ili, unë jam vetë klient atje. Shkoni te SPO-ili që të doni që makina juaj të marrë frymërisht, t'i hapen moshkrit, këtë performancë motori gjithmonë më të mirë. Vetëm te SPO-ili që e gjeni në gjithë Tiranën, në pika ndryshme për Tiranë, por edhe jashtë kur dilni nga Tirana, në çdo drejtim që të ikni, si në jug, si në veri, do shikoni SPO-il, merrni mirë mend të logo, është the fuel of champions. Është karburanti i kampionëve. Jo më kotë. SPO-il, fiksojani mirë logon. Bravo, Said. Pas pak, ne do të rikthehemi me ambasadori Roland Bimo, zonja Zotrin, ku do të shkojmë tani nga Irani, Egjipti apo Izraeli, apo Libani, do të shkojmë në Kosovë, do rikthehemi këtu afër Shqipërisë në Kosovë, sepse me sa duket Kosova nuk po